Të gjitha bizneset të cilat detyrohen të qëndrojnë në radh për të formalizuar tashmë kanë mundësinë që të regjistrohen edhe në zyrat e noterisë. Nisma është prezantuar nga drejtoria e QKR-s Vasili Kaviero. Zyri noteri në të gjithë territorin do mundësoj regjistrimin e biznesit online duke bërë të mundur dhe kështu shmangjen e radhëve apo dhe orëve të pritjes pranë sporteleve të qendrës kombëtare të regjistrimit. Gjatë shtatorit numri i bizneseve që janë regjistruar është rritur me 6.6 herë në krahasim me 2014-ën. Gjatë muajit shtator, pra 15 ditëve të para, janë regjistruar më shumë se 8300 biznese. Për 9 muaj orin janë regjistruar 23000 biznese ose 75% më shumë se njëta periudhë e vitit kaluar. Vetëm për periudhën korrik shtator janë regjistruar 15000 biznese të reja. Vjero ka ripërsëritur apelin që biznese të formalizohen sa më parë.